Deputeti i Partisë Demokratike Gent Strazimiri rrezikon 7 deri në 15 vite burg pasi mbante armë pa lejë gjatë përleshjes me policinë e shtetit tek parku i liçenit. Policia ka ngritur ndaj deputetit demokrat akuzën e armbajtjes pa leje dhe pritet që ai të ndiqet penalisht. Dosja do t'i kalojë gjatë ditës së martë prokurorisë për të kryer veprimet e mëtejshme, pasi për hetimin e tij duhet leje e posaçme nga kuvendi. Kamerat kanë arritur të fiksojnë një moment kur deputetit Gent Strazimiri i del në pa arma që mbante në brez. Siç e shikoni edhe në këto pamje, teksa shtyhemi efektivët e policisë, deputeti i ka dalë edhe arma, për të cilën ai shpeshherë është kujdesur që të mos i binde në tokë. Pas publikimit të videos, deputeti ka reaguar nëpërmjet një statusi në Facebook, duke mos mohuar faktin që në protest ishte i armatosur. Strazimiri u shpreh se me armë në mënyrë krejt të palishme, me numra identifikimi të hequra qëllimisht, sot ishte ajo që nuk mund të quhej më policia e shtetit dhe jo Gent Strazimiri. Por kolegët e tij të PD-s nxituan që të mohojnë faktin se Strazimiri ka qenë i armatosur gjatë protestës. Arben Ristani u shpreh gjatë një prononcimi për mediat se Strazimiri nuk kishte armë me vete, por ishte klëfi i celularit. Tieni të bindur që deputeti Strazimiri nuk ka pasur pistolet, unë ja thash edhe në prononcimin tim më përpara, është një mashtrim mediatik ndaj deputetit Strazimiri për të njollosur aksionin e opozitës. Fotoja tregon që fotoja nuk tregon asgjë. Askush nuk e di se për mua ka qenë klëfi i celularit. Por nga fotot e publikuara nga vetë deputeti Strazimiri kohë më parë, duket qartë pistoleta. Në një krahasim të dy momenteve të armës, dallohet se pistoleta në brezin e Strazimirit gjatë protestës është e njëjtë me atë të deputetit gjatë stërvitjeve të tij. Në këto foto dallohet se objekti është i njëjtë, pra pistoleta që deputeti deri 3 ditë më parë kishte me leje, por prej ditës së shfuqizimit të ligjit për armatosjen e deputetëve, arma e Strazimirit është pa leje. Për më tepër që deputeti e ka mbajtur atë edhe në ambiente publike dhe në një situatë si ajo e përleshjes tek liçeni. Për këtë rast ka reaguar edhe Ministria e Brendshme. Bëhet fjalë për kërkesën e shefit të komisariatit nr. 3, ku i kërkonte deputetit dorëzimin e armës.